fundit në Thonjza është bërë para vizitës presidentit Bush në Shqipëri, ku ngritën disa helikoptera amerikan, zoti Beliu, dhe ta mbajmë mend atë kohë, me radar, me një radar shumë sofistikuar dhe u gjetën në shumë banesa, nga ajri, jo vetëm marrën, po dhe eksploziv. Dhe eksplozivi ishte përgurore për gjëra të ndërtimtarisë, po dhe u rrethua gjithë zona, u dorzuan, po nuk u mor asnjë mas, sepse ishin masa me karakter emergjent për shkak vizitës së tij. Po. Nga ana tjetër, Deliu unë e kam vlerësuar për punën që ka bërë, për kontributin që kanë dhënë forcat e sigurisë vendi brenda vendit dhe jashtë vendit, por ne kemi një problem shumë të madh dhe shqetësim shumë të madh. Ne kemi strategjinë e sigurisë kombëtare që nga viti 2014 miratuar, mos gaboj. 2016. Në 2014 është faqe zyrtare e Ministrisë Brendshme të Mbrojtjes që unë kam këtu, e cila thot që një herë në 5 vjet duhet shkruar nga e para ose duhet amenduar në bas të gjitha zhvillimeve që mund të ndodhin. Tani nga 2014 ne kemi pasur akte terroriste në gjithë Evropën, 2015 Spanja, Belgjika, Franca etj etj, pastaj vala e fortë, vala shumë e fortë, pastaj Ukraina, rusët etj etj këto, grushet e shtetit në Maltë zi dhe në Maqedoni dhe së fundi lindja e mesme çfarë ka pasur. Dhe ne nuk e kemi absolutisht, në ngjan si e skaduar ajo, ose ka humbur aktualitetin ai dokument që është dokumenti bazi sigurisë kombëtare. Dhe këto unë e kam ngritur me të madhe dhe në rrethe, ma dje dhe me ish generalin e madh, të ushtrisë shqiptare, i kam thënë, çfarë do bëhet me këto? Këto janë dokumente politikë, sigurisht. Ajo, 10 faqe është, por, lufta hibride. Po janë dokumenti mbi të cilin veprojnë më pas gjitha agjencitë. Janë disa pika që duhet futen në dokument, duhet ta rifreskosh. Dhe ta ka thënë vetë strategjia njërën 5 vjetë më përdicoh se ndryshojnë kushtet nëse kemi bërë akoma. Ngelim pak të përdicimi i kushteve. Sa ndryshon terorizmi? Në çfarë kemi parë nga 11 shtatori?